Nova ka nisur një nga fushatat më të mëdha promocionale të vitit me oferta të vlefshme si në showroomet e Nova, ashtu dhe në platformën online. Mbi 10.000 produkte, deri në 80% ulje, deri në fund të muajit qershor. Kjo ofertë përfshin të gjitha kategoritë e arredimit edhe mobilimit për shtëpi dhe për biznese. Këtu duke filluar nga produktet për sallone, për kuzhina, për dhoma gjumi, po ashtu për arredimin e jashtëm, për dekor, edhe çdo lloj mobilimi dhe dekorimi tjetër për sa i përket kësaj game. Fushata promocionale ka tërhequr vëmendjen e klientëve që në ditët e para. Interesi ka qenë shumë i lartë që në ditët e para që ka filluar oferta. Ne kemi përgatitur stok të konsiderueshëm dhe gamë të gjerë produktet për të gjithë nevojat e klientit. Nova fton qytetarët të vizitojnë showroomet e saj në Tiranë, rruga e Kavajës dhe në autostradën Tiranë-Durrës kilometri i tretë, si dhe të blejnë online në novahome.al për të përfituar nga ofertat që do të jenë të vlefshme deri më 30 qershor.